shtyjeve, mbas ajo të gjithë mund të konsiderojnë si një lëvizje ekstremiste, por gjithsesi thirrjet e saj, thirrjet e saj dhe ishin për emigrantët që vinin, jo për emigrantët që jetonin. Gjermania është mbushur me emigrantë që jetojnë aty. Ishin ekstreme gjithashtu dhe pa një parti që u shpërbës apo erdhi në pushtet, sepse nuk kishte në gjendje të përballonte impaktin e premtimeve të dhëna me ato që duhet zbatonte. Dhe ishte parti e parë po flasim, nuk po flasim për një parti. Gjithashtu e shohë edhe këtu në Gjermani është situatë serioze, sepse përderisa ata janë zgjedhur forcë parë një land, do të thotë që mund të shkaktohet një reaksion zinxhir dhe të përhapet pra ky fenomen edhe në lande të tjera, por për sa kohë ka një gjenez, ka një popull që e kundërshton këtë në thelb. Është një shenjë mirë, është një sinjal i shëndosh që shoqëria në tërësi nuk e pranon që të rikthehemi tek ekstremizmi. Ne po pasur zëra edhe që të mos lejohet futja e saj në zgjedhje. Në Greqinë që po flisim pakun parë ka ndodhur argimi i artë të shpallur i paligjshëm me vendim nuk e di kushtetues apo ligjor, po është nxjerr jashtë zgjedhjeve dhe jashtë kandidimit, atë nuk mund të marrë pjesë antarët kryetarët e tyre janë të dënuar ndodhen edhe në përburgje. Në Gjermani sigurisht në çdo shtet tjetër është pak më vështirë, nëse ata aktualisht nuk janë të paligjshëm që ti ndalohet me një ligj posaçëm brenda ditës, pra do duhej që të mbledhë parlamenti, të ishin të gjithë dakord dhe të shpallnin mbase të paligjshëm. Por në situatën aktuale, se zgjedhjet bëhen sot, ata është pamundur që të pengosh përveç me protesta popullore, por protesta varet se sa impakt kanë. Pra a mundet që të ndalojnë të drejtën ligjore dhe kushtetuese që ka dikush për të zgjedhur dhe për të zgjedhur dhe për të zgjedhur? Pra ligjet duhen zbatuar, sidomos në vendet e Bashkimit Evropian. Kjo çështje merret pak më seriozisht. E kuptoj, por pas Hollandës, edhe një Gjermani në duart e ekstremistëve. Gjithmonë ekstremizmi ka lulëzuar kur ka patur recesion ekonomik dhe kur ka patur dyndje emigrantësh. Pra, është luajtur gjithmonë me kartën e frikës së tuajve. Jemi në situatën e dyave, nuk është se thonë që domosdoshmërisht duhet të kthehen në gjithë Evropën forcat ekstremiste, por rreziku ekziston, frika ka qenë. Mund të marrim rastin e zonjës Meloni, kryeministes Italisë, që gjithashtu konsideroi nga opozita si ekstremiste, por kur erdhi në pushtet e shohim shumë më të moderuar, sepse mbas edhe posti i kryeministrit apo i qeverisë të bën që pjesh më diplomat në disa çështje strategjike. Pra, këta ekstremistët po vinë në pushtet mund të zbuten, thua? Jo, domosdoshmërisht, kemi edhe shembuj shumë negativ. Vildi i Hollandës duket se ka filluar të çedojë disi nga gjithë ato. Kemi edhe shembuj negativ, shigur në pjesën më të madhe për klasin të shkuarës, por e shku një shkuar e tmerrshme kur ta mendosh që mund të përsëritej, por mbase memoria e saj që nuk është zbehur, nuk është fashitur totalisht, i ndihmon popujt dhe qeveritë që të rrinë alert ndaj këtyre lëvizjeve dhe ti marginalizojnë apo ti eliminojnë qoftë ligjërisht apo qoftë dhe kjo është frika në Gjermani, mendoni, frika më e madhe. Frika më e madhe. Duke pasur parasysh të shkuarën. Gjermania është patjetër vendi ku e zbatoi më keq në mënyrën më ekstreme fashizmin, nacionalizmin, nazizmin, ta quajnë si doni, por gjithashtu Gjermania është demokraci e fortë e madhe konsoliduar sot që mund të japi leksione botës për demokracinë e saj. Një demokraci e shëndetshme që nga ne nga e cila ne inspirohemi. E kuptoj. Dhe ka mekanizma të mbrojtjes, besoj.